Me fjalë jeta nuk shkruhet dot, gjithë di aty ku është tema, trupi kthehet ku ka mbet zemra. Si një kur që lëviz jetën e Fatjeta Barbullushi, këngëtare e muzikës së lehtë, është një nga këngëtarët më të mira të muzikës popullore dhe asaj të lehtë shkodrane dhe më gjërë. Pjesëmarrëse në shumë aktivitete dhe koncerte si dhe fituese e disa çmimeve artistike. Asnjëherë e egzageruar në stilin e saj dhe gjithmonë e dashur për publikun, është padyshim një shembull për këngëtarët e rinj të muzikës shqiptare. Fatjeta ka lindur në Shkodër me 28 dhjetor të vitit 1976 dhe që në moshë shumë të re, zbulon talentin e saj për muzikë si këngëtare dhe është pjesëmarrëse në shumë festivale për fatosa dhe pioner dhe më vonë për të rinj dhe të rritur në aktivitete të ndryshme lokale dhe kombëtare dhe ndërkombëtare, duke fituar vlerësime dhe çmime të shumta për interpretimin e saj. Që në moshën 14 vjeçare fillon të aktivizohet në teatrin Migjeni si këngëtare popullore fillimisht, duke hapur kështu një rrugë të gjatë dhe të suksesshme në fushën e artit si këngëtare. Duke dëgjuar disa regjistrime të Fatjetës të moshës së saj të re, të bën përshtypje papjekuria e saj vokale dhe tingujt e zbardhur, sidomos me potpurinë shkodrane e përbërë prej 3 këngësh. Me kalimin e viteve, ajo rritet jo vetëm në moshë, por dhe në vokale e përpunimin e saj artistik, duke përmirësuar ndjeshëm procesin e dhënjes së tingullit vokal dhe atë të frazës muzikore, e mbushur dhe plotësuar tashmë me fioritura dhe lule të ndryshme, me ndryshim ngjyrash gjatë interpretimit, me tërheqje dhe zhvillim të zërit e tjerë. Natyrisht tek ajo ndikuan pozitivisht edhe njohjet e dëgjimet të ndryshme që pati rastin të kishte edhe në vonte të ndryshme ku dhe punoi jo vetëm me këngëtar, por edhe me muzikant të formuar shqiptar. Fatjeta tregohet inteligjente dhe punëtore njëkohësisht që kërkoi të ecë më përpara jo vetëm me stilin e këngës popullore, por edhe të asaj vallëzuese dhe të lehtë, gjë që e shohim edhe me albumin e titulluar Dy mbretërit, një përpjekje shumë e suksesshme e saj dhe e zotit Arben Lishi, që këngë popullore Ta dish dhe disa këngë të tjera të këtij albumi si kompozime të reja të karakterit të muzikës së lehtë, të na sjellin në karakterin e muzikës jazz blues. Në vitin 1994, kur ajo ishte 18 vjeç, merr pjesë në festivalin kombëtar të këngës popullore organizuar në Radio Televizioni Shqiptar, i titulluar 12 net në Hollywood, ku ajo konkuroi deri në gjysmëfinale duke lënë prapa shumë këngëtarë të tjerë. Aty këndoi ajo, por kënduan edhe këngëtarë të tjerë nga Shqipëria, të cilët ajo i ndoqin heshtje dhe këtu kuptoi dhe diferencoi tingullin e hapur nga i mbylluri dhe i mbështeturi mbi frym, që të krijonte dhe atë tingull të harmonishëm vokal plot nuanca dhe ngjyrime, që këtu fillon edhe ngjyrimi i Fatjetës në rrugën e sukseseve të mëvonshme. Në vitin 1995 merr pjesë me grupin e Shkodrës në festivalin e këngës qytetare në Elbasan dhe më pas merr pjesë në koncertin e madh me këngë popullore në Radio Televizioni Shqiptar. Në vitin 1996 promovon albumin e parë muzikor Kopshti i Dashurisë, përpunuar dhe hartuar nga mjeshtri i madh Ilir Zoga, drejtues muzikor i estradës së qytetit Shkodrës. Në vitin 1997 e ftuar në Kopenhagen dhe Danimark, ku realizon 2 koncerte me karakter folklorik me rastin e pavarësisë. Në vitin 1998 është pjesëmarrëse e koncertit me këngë shqiptare në Berlin dhe po në këtë vit ftohet edhe në Livorno të Zvicrës për koncerte. Ndërkohë, ato e shohim herë në Kosovë, herë në Maqedoni, e sërish në Zvicër dhe në vitin 2000 diplomohet në Institutin Debos të Los Angeles, në shkollën moderne të gjuhëve të huaja në degën e frëngjishtes. Në vitin 2002-2004 vazhdon me performancat e saj të muzikës jazz argëtues dhe asaj popullore, duke shëtitur në përvendet ballkanike dhe europiane e shoqëruar nga grupi Planes. Në vitin 2006 promovon videoklipin e saj të dytë, Për ty, e realizuar me përkrahin e televizionit 21 të Prishtinës, nën kujdesin e Agron Vulejt dhe promovon albumin e saj të dytë, të titulluar Dy mbretërit, e punuar dhe hartuar nga Alban Lishi në Zvicër dhe produksioni shtëpisë diskografike Albatres. Në vitin 2007 promovon në Top Fest 5 këngën Ne duhemi, e më pas realizon videoklipin e tretë
Në ndrejtimin e Gent Ferhatit, këngën Pash dy syt me muzikë të Ilir Beranit, këngë e cila menjëherë u bë këngë hit dhe në shumë aktivitete të ndryshme shqiptare u bë mjaft e dashur e preferuar dhe normalisht vazhdon të mbetet akoma një këngë mjaft e dashur për të gjithë. Në vitin 2010 organizon koncerte dhe mbrëmje muzikore bamirëse për të dëmtuarit nga përmbytjet në fshatrat dhe në qytetin e Shkodrës, shpërndan njëkohësisht 25.000 franga zviceriane për familjet në nevojë dhe të përmbytura. Këtë anë të karakterit, Fatjeta mundohet ta mbulojë dhe ta mbajë të fshehtë duke mos dashur ta bëjë publike, por ne nuk rrim dot pa treguar dhe pa qenë mirënjohës për të tilla veprimtari. Po në këtë vit, organizon klipin e saj të katërt, Lotët e Mallit, një sukses i padiskutueshëm në bashkëpunim me Ramadan Karan dhe Edi Balilin, ndërsa në vitin 2011 këngëtaren e mirëpresim në koncertet e saj të njëpasnjëshme me ritme të reja. Ndërkohë, realizon videoklipin e saj të pestë me titullin Nën Efekt. Po në këtë vit, me kontributin e saj financiar, ndërton në Velipoj afër shkollës nëntëvjeçare, biblioteken e shkollës e plotësuar me të gjitha pjesët e nevojshme. Dhe kjo një vlerë e shtuar jo vetëm qytetit Shkodrës, por edhe rrethinave të saj, pra një bibliotekë siç është dhe pasuria e çdo secilit prej nesh, ata që mundën ta kenë, por që Fatjeta e dhuron. Pastaj, pason albumi i saj i tretë me titull Ah kjo dashnia në bashkëpunim me Adem Barbullushin dhe përmbyllet me pjesëmarrjen e saj në koncertin madhështor të vitit të ri titulluar Kënga magjike në TV Klan, me këngën Dashurinë Distancë. Fatjeta jeton dhe punon me biznesin e saj privat në qytetin e Lorenës të Zvicrës. Është antare e Institutit Ideal për zhvillime albanologjike dhe njëkohësisht antare e Qendrës Ndërkombëtare të Emigracionit. Diçka e re për ahengun ton qytetar me interpretimin e këngës Në Zaman Nja Sajfurie, një dhuratë e Fatjeta Barbullushit dhe Alban Lishit. Për herë të parë që në vitin 2007, një aranxhim i shkëlqyeshëm i zotit Alban Lishi në karakterin e muzikës jazz, gjë që e bën këngën shumë interesante, e dëgjuar krejt në një formë të re dhe të kohës. Një këngë që jemi mësuar ta dëgjojmë në shoqërimin e formacioneve popullore, me instrument popullor, më vonë me formacione estradeske dhe shpeshherë me formacione simfonike dhe me instrument solistik si piano e tjerë, ku kënga dhe këngëtari kanë qenë shumë komod dhe të padiskutueshëm në shoqërimin e tyre. Duke dëgjuar këtë formacion modern dhe shumë profesional të bën përshtypje aftësia aranxhuese dhe përpunuese harmonike që i ka bërë këngës Alban Lishi, që në introduksion ai krijon një frymë të re dëgjimore, larg introduksionit që jemi mësuar ta dëgjojmë zakonisht si këngë popullore, duke e përgatitur dëgjuesin për diçka të re. E kjo vjen natyrshëm pas pak sekondash kur fjalën e merr si përgjigje e tingullit pianistik instrumenti i trombës, tradicionalisht si instrumenti i muzikës jazz dhe blues, duke e shpërndar pastaj në instrumentet e tjerë të perkusionit. Me këtë lloj aranxhimi, kënga erdhi mjaft e freskët, shumë e pranueshme, si për ambientet e barkafes apo e dëgjueshme dhe këndshme në radio, ku edhe interpretohet kënga. Pavarësisht se kënga e kompozuar nga Paluk Kurti me fjalë të Hilës së Files, para një shekulli e gjysmë, ajo në këtë formë rrjedh natyrshëm në mesin e dëgjuesve të kohës, e bën atë shumë më të pranueshme dhe në evolucion me kërkesat e rinisë në këto ambiente intime, por jo vetëm, por dhe ambiente shumë të dashura siç është radioja. Dhe Fatjeta në zërin e saj të ëmbël nuk i rri strikt interpretimit tradicional, por herë pas here bën pjesë zërit e saj glissando dhe zvaritje që i shkojnë karakterit jazz. Dhe herë pas here edhe me lizma vokale e zgjatjet të tingullit ose të disa kapjeve me vonesë të frazës muzikore, gjë që tregon se kërkon rrugë mënyra të reja për ta interpretuar atë emocionalisht dhe vokalisht në rrugë të re, gjë që Fatjeta Barbullushi e bën këtë në mënyrën më të mirë profesionale të mundshme, duke e bërë kështu të renditet me semrave më të shuar të muzikës shkodrane në veçanti dhe asaj shqiptare në përgjithësi, duke na bërë krenar me zërin dhe me punën e saj të palodhur. Çdo lot një histori